Da fi na ka përzgjedhur që të ndaj për ne tre kujtime të arta tjetër saj, të cilat i ilustrojnë me fotografi. Lusë Regjin që të shohim fotografinë e parë dhe të shohim se cili është rrëfimi i kësaj historie dhe kujtimi që ndan me ne Dafina. Është baba në besoj që po e dini cili është se që unë anë kom në shta. I kom në të gjata për në të majtë, do më I kom për në gjoshëm. Po? Baba është në vitin 1977, se shumë herët ka fillu të merret me këtë me çështje kombëtare shumë para asaj sa viteve dhe këtu është pikërisht viti kur e kanë largu prej arsimit. Se në atë kohë u konë që s'ke guzu asë më shku, me dhonë mësem ma dhe drejtori shkollës është këtë tjetëri edhe u largu për sa vjetë, masanej ka vazhdu punën në kooperativën bujtësore në Runik të Skenderajit, edhe aty në vitin 1985 u erdhen edhe në bastesën shpinë edhe isha unë 2 vjetë e gjysë. Edhe morën babën në burgë, u dënu 3 vjetë, gjatë asaj kohë, fëmit nuk kishin drejt me shku edhe me pa. Me vizitu. Po, dhe ishë burgë shumë, në atë kohë ishë burgu ma famë keshë në shta, i Mitrovicës, edhe thotë, se më ka të regu kështu, në shta si ja zgjati shumë me ka dhuni, thotë, erdhen edhe më pëtën se kënë qëfar dëshira shke, sa i thash në po menoj që bukën që po e hojmë na, asë qëndë nuk e hojnë, tha se është shumë keqë që po në aboni kështu, po shkrunin e për gazeta, në atë ku konë dano, se një farë gazeta, po shkrunin e për gazeta, thot që na jem të jetu si në hotele, si sot me thonë me 5 yje, kështu, po nuk është ashtu, tha tjetër dëshira, a keni tha se i veshën këtë burgosnit. Tha, jo, tha, kam edhe një dëshirë, tha që po du fëmin e mi me i pasë, u bon me vite, edhe s'po i shësë, s'po më vinë kur me më pa, edhe jo, tha janisi, ato, tha qysh për i lypë fëmin, tha me i po, apëden të këtu ka mitraljëze, ka automatike kësi gjana, tha nuk udzojnë fëmija më arë me i po këtu, tha i thash, o, më falë, doj, tha i thashu ma ti, o, doj, tha nuk për i lypë fëmin të u, tha me i po, tha po të mitë jëmë të i lypë, apëden, tha dhe me këpë harënit që krejt me që ato që ka i përmende këtu, ju i një arë dhe më këni marë në, 3 ose 4 të mëngjesit edhe po thu që nuk duhet me i po, tha atëherë, tha iku, tha dhe shkoj, mas një kohë, gjysë viti para se me ulqu prej burgut, ishë prunën në Gjurakovës, Gurakovës të ashtë që i thojnë, edhe prunën aty, mas 2 vjetë e gjysë, dhe më thonë, mra mu për herë të parë me po babën, edhe aj nuk më njofti mu, tha nonës, tha, kush është kjo? Tha, është Dafina. Tha, Dafina u rritë që ka që. Më thonë se asë njëherë fëmim përveç vlau të jam të madhe që i ka pas maj madhe 16 vjetë. Edhe nona jam që jenë shku me po, kur ata i kam po vizitat. Edhe atër mas gjusë viti u lëshu edhe si fëmi i shashu me... Kjo është një kujtim nga fëmiria jote, kujtim i rëndë mirë po që të bënë krenarët, një farë njëre, për historikun e babaj tanë. Faleminderit që e ndave me ne. Faleminderit që e ndave me ne.